Zonja dhe zotrin, përshëndetje, po fillojmë lajmet orës 13 në RTK. Policia e Kosovës ka nisur në orët e hershme të mëngjesit një aksion të gjerë në 5 komuna. Në disa lokacione janë sekuestruar edhe armë, para dhe telefona, si dhe ka të arrestuar. Në shënjestër të prokuroris janë 13 persona të cilet dyshohen për import dhe shitblerje të pautorizuar të armëve dhe kultivim të bimve narkotike. Në këtë aksion janë sekuestruar mi numëri konsideruar shemi armëve, narkotik të ndryshëm, para cash dhe telefonat të cilat do të shërbej për ndryshimin e kësaj çështje penale. Gjithashtu me një lokacion në komunën e Istogut është gjetur një plantacion ku janë dyshohet se kanë gjendur të dy bimë të mbjellura, me rast pasi që kanë kryer veprimet e nevojshme me sitet relevante policore, me urdhën të prokurorit të shtetit, të njëjtat janë arrestuar. Në stacionet policore janë shësuar 12 persona, ndërkësh pas intervistimit, 6 për këtyre më urdhën të prokurorit janë ndaluar. Gjithashtu, gjatë afatit ligjor, prokurori qështjes do të bëjë kërkesë për sigurimin e prezencës pandehurve në procedurë penale. Sot do të arrijë për vizitë në Kosovë presidenti i Slovenisë Borut Pahor. Pahor pasdite do takohet me presidenten Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Presidenti sloven vjen në Kosovë pak ditë para organizimit të samitit të Bërdobriunit në Sloveni, i cili nis të hënën e ardhshme. Në Kosovë në fundjavë do të vinë edhe Miroslav Lajçak dhe dy emisarë të rinj të caktuar nga Franca e Gjermania. Kryeministri Albin Kurti i ka dërguar letër urimi Liz Truss me rastin e emrimit në pozitën e kryeministrës së Mbretërisë së Bashkuar. Ndërsa përballemi me pasojat e pandemisë COVID-19, krizën e energjisë dhe koston e rritur të jetesës, së bashku me autorizimin në rritje dhe agresionin e paprovokuar të Rusisë kundër Ukrainës, ne presim me padurim udhëheqjen tuaj për ta ndihmuar Evropën dhe pjesën tjetër të botës, ka shkruar Kurti. Ai ka shprehur mirënjohjen e Kosovës për mbështetjen e Mbretërisë së Bashkuar në luftën shqirimtare kundër një regjimi gjenocidial. Në përmbyllje të letrës, kryeministri Kurti ftoi kryeministrën Truss për vizitë në Kosovë në mundësinë e parë të përshtatshme për të. Edhe ministra e punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla e ka uruar James Cleverly për emrimin në pozitën e sekretarit të shtetit për punë të jashtme në Britaninë e Madhe. Ajo ka thënë se Kosova është e përkushtuar që ta forcojë miqësinë me Britaninë e Madhe. Vazhdojmë me informacionet e tjera. Sot bëhen 32 vjet nga miratimi i kushtetutës së Kaçanikut, e cila vlerësohet si piknisje për rezistencë të popullit të Kosovës. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, tha se me 7 shtator 1990 delegatët vullosën përfundimisht përpjekjen për liri, demokraci e shtet të pavarur. Ata e sfiduan një shtet e një regjim të egër, duke i vënë themelet e palëkundura të Kosovës së pavarur, ka thënë presidentja. Sot, 32 vjet më pas, presidentja Osmani tha se i përulem guximit të delegatëve e delegateve të atëhershme të kuvendit të Kosovës për kushtimit të tyre ndaj atdheut dhe këmbgulljes për ta parë të jetësuar shtetin e tyre. Duke e miratuar kushtetutën, ata e vendosën gurin e parë themeltar të shtetësisë, ka shkruar presidentja Osmani. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani e dekoron sot me medalje ish presidenten e Konfederatës Zvicerane Michelin Kalmirej. Kalmirej një ditë më parë ka zhvilluar takime me kryeministrin Kurti dhe me ministrën e punëve të jashtme Donika Gërvalla. Kurti ja ka shprehur mirënjohjen e thellë Rejit për përkrahjen e Zvicrës ndaj Kosovës para dhe pas luftës. Gjatë vitit 2021, Instituti i Kosovës për Drejtësi ka evidentuar regres në efikasitetin e Prokurorisë Speciale të Kosovës në krahasim me vitin paraprak. Sipas raportit vjetor të Prokurorisë të Shtetit për vitin 2021, rezulton se PSRK ka zgjidhur 14% të lëndëve, ndërsa të pasgjidhura kanë mbetur 86% të lëndëve. Për veprat penale krim i organizuar, PSRK në vitin 2021 ka zgjidhur raste ndaj 54 personave, ndaj 29 prej tyre ka ngritur akt akuza, ndaj 8 personave ka hedhur kallëzimet penale dhe ndaj 17 personave ka pushuar hetimet. Për veprat penale të terrorizmit, PSRK gjatë vitit 2021 ka zgjidhur raste
ndaj 25 personave, ku 10 prej tyre kanë ngritur akt akuzë, kurse 15 prej tyre i ka pushuar hetimet. Ndërsa sa i përket rasteve të krimeve të luftës, në vitin 2021, PSRK ka zgjidhur raste ndaj 16 personave, ku ndaj 2 persona kanë ngritur akt akuzë, për 19 persona i ka hedhur kallëzimet penale dhe për 3 persona i ka pushuar hetimet. Gjatë vitit 2020 ka qeni ngarkuar me gjithsej 72 rase, dërsa i ka trashëguar nga vitit 2020 dhe 66 rase të tjera. Pra në total, gjatë vitit 2021, Departamenti Special i Gjykatës Themelore ka pas në pun 138 rase, prej të cilave ka arritur të zgjidh 37 prej tyre, dërsa të pas zgjidhura kanë mbetur 101 rase. Nëse e krahasojmë me vitin 2020, atë vetë Departamenti Special ka pasur më pak lëndë në punë, vetëm 110 lëndë, mirë po ka zgjidhur 51 prej tyre. Ecim tutje, Këshilli Grevist po vazhdon të shprehet i vendosur që të mos e ndërpres greven deri në realizimin e të gjitha kërkesave të tyre. Nga Ministria e Arsimit, në një përgjigje për ATK, kanë deklaruar se çështjet të cilat i kanë ngritur sindikata, mashti i ka zgjidhur, madje dhe i ka tekaluar në prek ligjin për paga. Nënkryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, ka thënë se të gjitha veprimet e qeverisë Kurti tregojnë se ajo është shkëputur nga realiteti në Kosovë. Përmes një reagimi në Facebook, Tahiri ka thënë se ti injorosh kërkesat legjitime të cilido grup shoqëror, duhet të jesh indiferent, përjashtues e arbitrar. Qeveria, duke i ikur komunikimit, ka zgjedhur qëndrimin në izolim, të cilin po e pësojnë fëmijët tanë që një javë në vend se të jenë në banka shkollore, ka shkruar Tahiri. Dhoma e tregtisë dhe industrisë dhe sindikata e pavarur e sektorit privat kanë kërkuar nga qeveria që pakoja për luftimin e inflacionit të biznesit privat të mos bëhet me kushtëzime. Skënder Krasniqi nga Dhoma e tregtisë dhe industrisë dhe Jusuf Azemi, kryetari sindikatës e pavarur të sektorit privat, në emisionin aktual kanë thënë se gjendja e sektorit privat nuk është e mirë dhe se qeveria duhet të ndërhyjë me urgjencë. Ne përshëndesim vendimin për përkrahjet e punëtorëve çdo kuri, edhe qytetarëve, edhe familjeve me nevoja, po edhe punëtorëve tanë, të cilët ne me krejt kapacitetet dhe mundësit tona jemi të mundu që t'i japim pagat me rregull, t'i rrisim kadrat mundësive që i kemi për shkak të vështirësive, edhe për kundër vështirësive që janë. Dhe kjo përkrahje i ndihmon punëtorëve të sektorit privat, po edhe punëtorëve tjetër. Ajo që na ka bo përshtypje dhe na ka pengu neve, është kurzimi i përkrahjes. Tuke ditë që tregun e punës punëtor të paguen në bazë mundësive dhe në bazë pozicioneve që kanë, edhe kapacitetet të sektorve, se kemi sektor të ndryshëm. Kemi bujqësin, kemi tekstilin, kemi prodhimin, që sidomos në mujt e fundit kanë pas një goditje së rezultat i reduktimeve të ashpra dhe të pa paralajmëruar të rrymës. Në momentin që është marrë vendim të shtunën është publikue, ne me njerët të hanën, ne unë si kryetari sindikatës sektorit privat të Kosovës, kam përkuar nga kryeministri dhe ministri i financave që të hiqet kushtëzimi që nëse pronari kompanisë të jep, dhe të jep edhe one. Kam dëshirë që kjo mos ta ketë këtë prapavicar po mendoj, por me gjithatë e them këte, nëse nuk e hjek këtë kurzim të cilës qeverisë Kosovës nuk i pengon fare, një farforme nuk shkon asë një metalik ma shumë nga bugjeti i Kosovës, dhe nëse nuk e hjek të, atëherë unë përgjithsin po e matë imen, ato mjetë merni dhe alokoni dikon, pasi që si mas një logari që ne e kemi bo, për 3 mujtë ditë dikon duhet tjetë një shumë rrët 30 milion euro, dhe këto 30 milion euro unë jam shumë i bindun që nuk kam një shpenzue asë 500 mijë euro. Me afrimin e sezonit të dimrit, janë shtuar thirjet për kursim të energjisë elektrike. Ketë tashmë ka filluar një fushat ndërgjegjësuese se si ta kursejmë sa më shumë rrymën. Zyrtarët të kësaj kompanie thonë se kjo është e vetmja mënyrë për ta përballur më lehtë krizën që është shkaktuar nga ngritja enorme e çmimeve të energjisë pas luftës në Ukrainë. Vetëm një mënyrë për të tekaluar këtë krizë, që ka në përket neve si kes, po dhe qytetarëve është kursimi. Domthonë, atë që ka mund të bëjmë, të bëjmë. Domthonë, ne nuk kemi mundësi të ndërtojmë termocentral 3 për kaq muaj ose për kaq vite. Ne mund të tekalojmë krizën vetëm për mes kursimit. Domthonë, të zavendësojmë energjinë elektrike aty ku mundemi me burime tjera,
për shkak për ngrohje ose për ngrohjen e ujit ose për zirje dhe gatim, mirë po atë për atë herë kur e përdorim ta përdorim në mos dhe ta me kujdes. Këngëtarja shqiptare me famë botërore Rita Ora mbrëm në sheshin Skënderbej në Tiranë ka krijuar një atmosferë elektrizuese ku pas këngëve të repertoarit të saj, ajo kërceu dhe vallën e tropojës. Ajo që ra më shumë në sy ishte veshja e saj me detaje të shqiponjes dykrenare. Mira qytetar u mblodhën në sheshin Skënderbej në Tiranë për të shijuar koncertin falas të këngëtares shqiptare me famë botërore Rita Ora. Mbrëmja nisi me performancën e disa prej zërave më të dashur të publikut si Ronela Hajati, Semi Jaupaj dhe Kida. Por atmosfera vërtet u ndez kur në skenë doli Rita e shoqëruar nga një grup valltarësh. Rita Ora. Të ndërruar shikues, tani do të lidhemi drejt për drejt me ceremoninë e dekorimit me medalje të ish presidentes së Konfederatës së Zvicrës Michelin Kalmirej nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. The right side of history, especially nowadays when the security architecture of Europe is again under threat, when democracy is again under attack. Standing on the right side of history when these values are under attack is always the best solution. Standing within a people that is oppressed by an oppressor is always the right thing to do. So thank you for everything that you have done. And it is my honor on behalf of the people of Kosovo. And we can start the ceremony now to, on behalf of the people of Kosovo, once again to say thank you for your invaluable contribution for Kosovo's freedom and independence, being the very first leader in Europe to say that Kosovo must be independent, understanding so early on that this was the only solution for peace and stability in this part of the world, being so outspoken for the values that are nowadays at the very fundament of our society and our country, and for contributing so much for excellent relations between our two countries, the Republic of Kosovo and the Swiss Confederation. I have the honor, based on my constitutional competences as the President of the Republic of Kosovo, to award you, Madam Michelin Kalmirej, former President, former Foreign Minister of the Swiss Confederation, with the Order of Independence, for your valuable contribution for the independence of Kosovo and for strengthening friendly relations between the Republic of Kosovo and the Swiss Confederation. So I will now I may kindly ask you to stand there so that I can put. This is the certificate of the medal. Thank you. Congratulations. Yes. Merci. Thank you very much, Mrs. President. It's a great honor for me to receive this distinction from the state of Kosovo. I wanted just to explain you what was my first, not my first experience, but what I have been living in Switzerland the day of the independence of Kosovo. As you know, I was just involved in the independence of Kosovo because Switzerland thought instead of saying standards before status, we have to reverse and say status before standards in order people in Kosovo can think they have a responsibility in making their country. And the day of the independence of Kosovo, I was traveling in Switzerland in order to participate in a ceremony of the Catholic Church, of Albanian Catholic Church, in a small city in Switzerland called Ville. And I didn't know that it was a special day, so it was planned for months. As you know, the protocol is planning the displacement of persons long time the president. So I came at the railway station and I was welcomed by the priest of the Albanian Catholic Church. And he looked at me and he said,
Mrs. Camere, it's a miracle. I say, what? It's a miracle. It's the day Kosovo proclaimed its independence, and you coming here. It's a miracle. So, and Switzerland, as I said, was the first country to speak about the independence of Kosovo in front of the Security Council in New York. And after that, I was put on the international scene as an advocate of the independence of Kosovo. And it reminded me of the fight of Swiss people for their freedom in the 13th century. You know, Wilhelm Tell and all this fight. And I said to myself, yeah, the only solution, so it is the same fight as we have experienced in Switzerland, so it is normal. And today it's not easy for you, it's difficult for you. I know you are here in Kosovo in an area of big tensions between West and East, Eastern Europe. So you can count on us, we are engaged. I am here with Swiss entrepreneur Avenir Olati, and we are here to engage ourselves concretely, in a concrete manner. We want to build a retirement home here and to be present for you on your side, but in a very concrete way, because I'm not anymore in the Swiss authorities, but still engaged in Kosovo. So thank you very much. Still with I'm very us. Honored. Thank you very much, and congratulations once Merci. Again. Thank you for everything that you've done and that you still do. Yes, thank you. Please you. Have a seat. Merci. Të ndërë shikues, për pak qaste, ndoqët ceremoninë e dekorimit të zonjës Kalmirej nga presidenti Avjosa Osmani. Presidenti Osmani falenderoj zonjën Kalmirej për punën e saj shumë vjeçare, për kontributin e saj për pavarësinë e Kosovës. Të ndërë shikues, me këto pamje dhe me këto ceremoninë e përmbyllim këtë edicion të lajmeve, falenderoj që na ndoqët, mirë pafshim.